Dhe zonja do t'ju jo sot së bashku me zotin Idrizi e keni depozituar në kuvend projekt ligji për hapjen e dosjeve. Çfarë përmban ky projekt ligji? Projekt ligji, siç e tha dhe ju vetë, është ai pjesa që ka lidhje me hapjen e dosjeve dhe më pas është pjesa që ka lidhje me lustracionin ose me largimin e personave të cilët i kanë shërbyer diktaturës në role të ndryshme si funksionar të lartë partisë, funksionar të levave të partisë si quhet e dikur, por edhe të sigurimit të shtetit qysh me krimin e atij deri në fund për të parë aktivitetin e tyre për gjatë kohës. Pra janë disa kategori të cilat përfshihen brenda këtij ligji dhe mbi të gjitha janë të trajtuar personat të cilët janë zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, të cilët nuk mund vazhdojnë të kenë veprimtari të tyre në këto funksione të cilat janë parashikuara në ligj, duke qenë se kanë një të kaluar problematike në aktivitetin e tyre, si për sigurimin e shtetit, ashtu edhe në pozicionet e larta të partisë punës. Veç hapjes së dosjeve, si do procedohet me ilustracionin e figurave që janë pjesë e politikës? Për personat të cilët janë pjesë e politikës, sigurisht të cilët gjithë personat që kanë një mandat kushtetues do të pritet fundi i mandatit, sepse ky ka qenë një nga vërejtjet që gjykata kushtetuese ka bërë rreth 3 vite më parë kur e ka hedhur poshtë ligjin dhe ky ligj është bërë duke shikuar dhe duke vërejtur të gjitha sugjerimet dhe të gjithë gjykimin që gjykata kushtetuese ka bërë kur hodhi poshtë këtë ligj. Si janë marrëdhëniet tuaja me Partinë Demokratike, pasi sot zoti Paloka, kryetari i grupit parlamentar dhe nën kryetari i grupit PD-s, ka deklaruar me emër të citoj: "Hapja e dosjeve nuk mund të arrihet as nga duart e pisa të ish persekutorëve të regjimit sot në qeveri, dhe as me duart e tjera të përdorura për qëllimet e tyre, duke ju cilësuar ju marionet." Ne po flasim për një ligj që ka lidhje kundër diktaturës dhe për të folur për një mentalitet kundër diktaturës. Nuk po flasim për të nxitur mënyra të reja komportime, mënyra të reja të cilat nuk kanë lidhje me vitin 2014, jo me demokratëve të paktën. Unë kam tregu gjithmonë një dimension lirie në jetën time qysh 20 vjeç. Një njeri i cili futet sapo mbush 20 vjeç pas nesër me një grevuri e kundër ndër Hoxhës, në këtë rast kam qenë bashkë me shumë kolektivit që janë sot grupi parlamentar, nuk ka pse të ketë frikë mbi vitin 2014, duke bërë një punë për cilën demokratët e përgëzojnë nga mëngjesi deri në darkë. Jam zëri i tyre, i kam premtuar para 4 vitesh që do merrem deri në fund me këtë proces, me këtë ligj, do vazhdoj të mbetem pranë tyre me të gjitha mënyrat. Tek e fundit, herët avon, veprimet pozitive vlerësohen.